Vetëm janë dy situatat ndryshme. Nuk e kanë votuar kandidatin. Sot zoti Kurti nuk ka propozuar kandidat dhe s'ka lënë askën tjetër të propozoj kandidat. Megjithatë janë dy situatat ndryshme. Zoti Kurti nuk e ka ndalu seancën. Zoti Avni Dehari e ka ndaluar seancën. Pra, çka ka me Albin Kurtin pra? Ai si një kryetar partije që gëzon të drejten me propozu kryetarin e kuvendit, ka kërku nga Avni Dehari ndërprerjen e seancës, Avni Dehari e ka ndërprerë. Këtë rast unë kam një pyetje për ju. A do të mund zoti Dehari në mos pajtim me zotin Kurti të mos e ndërprente pra seancën? Nuk po du me folë për zotin Dehari. A vetëm se kemi diskutuar edhe hera tjera. Harroni ç'është zoti Dehari, kuptimin që po thoni ju. Unë vjen keq për abuzimin e vazhdueshëm që i bëhet këtij njeriu. Ja, po shtroj ndryshe. Kryesuesi i seancës, së sotme, i cili rastis të jetë nga subjekti politik i njëjtë nga ai deputet që doli të flas, duke pasur parasysh pushtetin e atij deputeti që foli, a do të kishte mundësi që të thonte jo atij deputeti? Po të kishte dinitet dhe integritet, ky person që rastis të jetë Avni Dehari, nuk do t'i nënshtroj urdhnave të kërkujt. Por duke ditur që nuk ka dinitet dhe integritet, dhe duke ditur abuzimin e vazhdueshëm që ja bën lëvizjeve të vendosje, e abuzojnë edhe në detet mbashtem. Kështu që i bie ka vendosur zoti Kurti edhe për ta bërë edhe të prokurorin edhe gjykatësin. Ligjërisht jo. E ka kërkuar, e ka miratu. Po politikisht po. Po, shumë mirë. E ka thyer një ligj vebi sot. Ligjërisht është e ka sfiduar një rend. Cilin? Tha nuk mundem na me zgjedh kryekuvendarin pa u marrë vesh për presidentin. Kush e vendosi pa? Kush ja dha drejtën të bëjë interpretim? Albin Kurti dhe tha. Po pra. Ky e ndërpreu. Ndërkohë rendi i gjerë avash i pari kuvend. Ai është ta ndërprejt mos e lej as të flasë. Mos tham që jena në terrenin politik atë. Në fillim të diskutimit. Zoti Dehari në herën e kaluar nuk lejonte deputetët e tjerë fare të mbanin fjalim. Pra i thonte, a keni propozim, ajo, uluni. Zotit Kurti nuk ja bëri njësoj. Nuk i tha zotit Kurti më falë, nuk keni drejt mbani fjalim, edhe pse e lexoj se s'ka drejt mbahet fjalim, por e lejoj të mbaj fjalim dhe reagoj sipas fjalimit të zotit Kurti. Zoti Kurti po ju bie kamxhik opozitës, kamxhikun që ja ka dhënë vetë opozita, për cilën fola vitin e kaluar. Të çështja e mandatit, a është kryeministër, a është deputet. A është ky kuvend i Kosovës me këta deputet që në dy palë zgjedhje tjera ka vepruar njëjtë duke i leju betimin e zotit Kurti si deputet dhe ushtrimin e funksionit si kryeministër? A ka leju opozita në gjë të tillë? A është kriju presidenti? Presidenti është kriju. Pavarësisht vendimeve të gjykatës. Është legjislaturë e re. Kjo legjislaturë ka mundur të thotë ne spajtohemi me gabimet që i ka bën legjislatura kaluar. Tani dal në atë diskutimin shpesht këtu, që ka njëherë edhe vetja më ka dok pak i budallëm, që... Se të tjerëve po? Po, sigurisht. Se një njeri që ka arë në pushtet, me dhunë e me gjak, dhe është rrit në vota me dhunë e me gjak, dhe kjo dhunë e ky gjak e këto vdekje i kanë dhonë rezultat, kam rrinë pushtet, le ta harën dikush që ka mërzu me procedura edhe me votë. Dhe këta duhet me ditë opozita, që kjo opozit nëse veç ekziston ajo. Tani, çka ka bërë zoti Kurti sot? Unë e shoh si presion mbi Lumir Abdixhikun. Presioni i parë është mbi Lumir Abdixhikun. S'po them se shprehje, politikisht i harxhum. Ka qarët vetë sa ka nis karrierën. Kry. Lumir Abdixhiku si lider i një subjekti politik u kry. Ato shumica e thjesht e subjektit vetë e pranon, gjysma gati e sfidon. Jo, e kam pranuar rezultatin. Dyër e kam pranuar rezultatin e kuvendit. 18 deputat i ka për vot për president të LDK-s. Shumë mirë. Dhe tani e kanë bajtur mbledhjen. Tani, zoti Kurti i bën presion Lumir Abdixhikut për të heqë dorë nga kërkesa për president. S'mundet zoti Abdixhikut nuk thoni LDK-s. LDK-ja, si që tha zoti Sejdi, janë mbledhur dhe kanë marrë vendim që 18 vota i kanë
për president dhe për marrëveshje të mirë. Veç Abdiqiku t'i bë presion. Sepse presionin e njëjtën kohën mendoj se ja bën Armen Zemaj. Natyrisht nuk e ka fuqinë e njëjtë. Dhe duke e pa në këtë pozicion, mes dy zjarrësh, zotin am presion të tillë për ta detyru për të heqë dorë nga kërkesa për president. Dhe finalja... Gjithë këtë përgjithësi një njeriu qoftë ky edhe zoti Abdiqiku, i cili është kryetari i LDK-s, se fundit nesër zoti Abdiqiku, mund të thotë mirë, po shkojmë zgjedhje prap, po ja që unë s'dua të kandidoj fare për deputet, s'dua të kandidoj për kryeministër, pra pse po jepni përgjithësi një njeriu, është subjekti politik. Sepse këtë do Kurti, me i qunë zgjedhjen 10 orë, me i qunë, ai është të i matë ditë edhe veprimet. Saksisht, ai më rri në datën e zgjedhjeve si që i ka llogarit vitin e kaluar. Dhe ai po do, nëse nuk... Se ja lejojnë opozita. Cila opozit? Po nuk ka rrugë tjetër. Për cilin po flet? Nuk ka rrugë tjetër. Nëse shkojnë në konstituar institucionet, si janë formuar institucionet të reja, dhe formalisht është ish opozita, pra 3 subjekte politike, PDK, LDK. Se cilin veprim me hapa, me